Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në lupën e NTV-s. Në të ndalemi sot sigurisht ke ngjarja e cila ka marrë vëmendjen pothuajse jo vetëm të mediave shqiptare, por edhe të atyre europiane, por dhe ndërkombëtare. Tashmë dihet edhe nga pamjet që ju po shihni në monitor që i kemi parë gjatë gjithë ditës së sotme, bëhet fjalë pikërisht për samitin e procesit të Berlinit i cili organizohen për të 10-in vit dhe këtë radhë për herë të parë në një vend të Ballkanit Perëndimor i cili nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, pra pikërisht në Tiranën zyrtare. Tirana zyrtare sot ka qenë dhe epiqendra e politikës europiane, ku leadershipi i Europës ka qenë i pranishëm sigurisht dhe pesë përfaqësuesit e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ka patur deklarata të forta dhe pritet që të nënshkruhet në fund një marrëveshje rajonale. I pari që ka folur ka qenë i zotë i shtëpisë sigurisht kryeministri i vendit Rama, i cili ka bërë një kritik për sa i përket fondeve të dhëna për këtë pjesë të Europës. Teksa ka bërë një thirrje që ato duhet të jenë të barabarta për të gjitha vendet jo antare. E ndjekim në një sinkron të shkëputur. Mund të them që fqinjëtan të Bashkimit Evropian kanë marrë mbi 4500 euro për frym. Janë dëshmi e shkallës së frikshme të ndarjes që e ka thelluar ndarjet tonë në të njëjtën shtëpi të Europës, ku krizat forta na kanë goditur. Në kuadër të planit të Ballkanit Perëndimor, investimet janë breslënse. Nuk po kërkoj përfitime të barabarta financiare për vendet juantare, por procesi i barazuar në merita duhet vazhdoj. Por në këtë besazh që gjëra zhvillohen shpejt, ne duhet të eksplorojmë rrugë të reja për të siguruar një ekzistencë harmonishme të Evropës dhe të merremi me këtë ndasi përpara se të dëmtojmë Europën së brendshmi. Gjatë fjalimit të tij, kancelari Olaf Scholz është shprehur se ka ardhur koha që pikërisht krizat nëpërmjet vendeve kudo në glob tu hapet kapaku, e ndërsa shtoi se ky samit provoi rëndësinë e pamuhueshme të rajonit në Union. E ndjekim. Është sinjali fort dhe forcinë që ka rajoni në këtë proces. Integrimi brenda për brenda rajonit dhe ecuria e BE-s. Ndikimi marrëveshjeve të firmosura vjet të qytetarët e Ballkanit Perëndimor është konkret. Çdo lloj ecurie që do të kemi për tregun e përbashkët rajonal është më konkret se kur. Nga ana tjetër, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se BE dhe Ballkani duhet të punojnë së bashku që rajoni të bëhet pjesë e Unionit. Ne kemi parë edhe një sulm të tmerrshëm terrorist të Hamasit, që ka vrarë më shumë se 1400 gra, burra, fëmijë, bebe, vetëm për arsye se janë hebrejnë. Po jetojmë në një planet që po digjet, të sfiduar nga ai na duan miqt më të mirë. Të punojmë që ju të bëheni pjesë e një BE që ka treguar se është e mundur që mund të arrijmë një paqe që zgjat. Presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel në fjalimin e tij tha se vendet e rajonit kanë pritur shumë, ajsa kanë krahasuar zgjerimin me një nuse të cilës nuk i vjen dhëndri. Rrugtimi juaj ka nisur më shumë se 20 vjet më parë në Ballkanin Perëndimor, e megjithatë ka qenë një rrugë mjaft e ngadalt, shumë e ngadalt, shkënjyese për ju në rajon e për ne në Bashkimin Evropian. Por tashmë të gjithë ndjejmë, të gjithë dimë që është koha për të arritur premisën tonë, për të realizuar këtë premtim. Këto ishin disa nga deklaratat e liderëve në Bashkimin Evropian. Sigurisht që ky samit do të mbyllet në orët e mbrëmjes me një marrëveshje rajonale, një samit i cili synon që të përputhë politikat e tij midis vendeve jo anëtare në BE dhe sigurisht të ndihmojë pikërisht Ballkanin Perëndimor që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Një lajm i mirë për Shqipërinë ka qenë edhe deklarata që Ursula von der Leyen një ditë më parë ka thënë për sa i përket një financimi mbi 1 miliard euro për sa i përket sistemit hekurudhor që do t'i vi pikërisht Shqipërisë. Ky ishte një ekstrakt për sa i përket deklaratave më të rëndësishme që janë dhënë pikërisht në këtë samit, ku Tirana zyrtare tashmë ishte qendra e lajmit jo vetëm në Europë, por edhe në nivel ndërkombëtar. Lupës në TV-së erdhi fundi, unë i lë takimin radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.